Universiteti Hëna e Plot Beder u themelua në prill të vitit 2011 dhe në tetor të këtij viti nisi vitin e parë akademik. Universiteti është i organizuar në dy fakultete, 6 departamente dhe 19 programe studimi në ciklin e parë dhe të dytë në drejtësi, shkenca komunikimi, shkenca islame, gjuhë dhe letërsi angleze, gjuhë dhe letërsi turke dhe shkenca edukimi. Në tre vitet e para të aktivitetit të tij, Beder arriti të kthehet në një nga zgjedhjet e para të kandidatëve për student. Me student nga 15 shtete të ndryshme dhe me një staf akademik të ardhur nga 8 vende, universiteti ka një profil të qartë ndërkombëtar. Kërkimi shkencor është një ndër shtyllat kryesore të misionit të këtij universiteti. Në tre vite u organizuan 15 konferenca në nivel ndërkombëtar dhe 5 konferenca kombëtare, si dhe një numër i madh panelesh diskutimi. Mbi 750 kumtesa të paraqitura dhe më shumë se 1000 pjesëmarrës nga 32 vende të botës janë një kontribut i rëndësishëm në fushën e kërkimit shkencor. Në universitet funksionojnë edhe 5 qendra kërkimore shkencore, të cilat janë një tjetër tregues për rëndësinë që jepet kërkimit. Beder është një platformë diskutimi dhe debati, ku personalitete të ndryshme nga bota akademike, shkencore, njerëz të medias, artit dhe kulturës kanë gjetur një mjedis të hapur dhe mikpritës për të shprehur dhe diskutuar idetë tyre. Mësimdhëna cilësore në Universitetin Hëna e Plot Beder është një proces në zhvillim të përhershëm. Mësimdhëna e kombinuar midis gjuhës shqipe dhe angleze, kualifikimi i lartë i stafit akademik, përpjekjet e vazhdueshme për përmirësimin e metodave të mësimdhënies janë vlera të tjera të universitetit. Marrja e dijeve për studentët i kalon kufit e Shqipërisë. Bashkëpunimi me 52 universitete në vende të ndryshme të botës u krijon studentëve mundësinë e eksperiencës ndërkombëtare nëpërmjet programeve të shkëmbimit. Shumë se 30 studentë kanë përfituar nga këto programe, duke studiuar një semestër në universitete të ndryshme jashtë vendit. Gërshetimi i anës teorike me atë praktike është një tjetër pikë të cilës universiteti i kushton një rëndësi të veçantë. Studentët kanë mundësinë e praktikave profesionale brenda dhe jashtë vendit. Ata kanë zhvilluar praktikat në Gjermani, Austri, Zvicër, Francë, Turqi, Kosovë e Maqedoni. Një pjesë tjetër ka patur mundësinë të zhvillojë praktika pranë institucioneve publike dhe private në Shqipëri. Investimi në kampusin e ri universitar përbën një hap të rëndësishëm në rrugtimin e Universitetit Hëna e Plot Beder. Me një infrastrukturë bashkohore, kampusi do t'i shërbejë më së miri plotësimit të objektivave për të qenë një institucion arsimor me standarde ndërkombëtare në shërbim të studentëve dhe komunitetit. Investimi për kampusin e ri arrin shifrën prej 20 milion euro. Kampusi universitar do të ndërtohet mbi një sipërfaqe të hapur prej 10.500 metra shkatror. Dhe në fazën finale të tij do të arrijë në afro 20.000 metër katror sipërfaqe të brendshme. Kampusi është projektuar si një hapësirë pajisur me teknologjinë më bashkohore, në mënyrë që të ofrojë studentëve avantazhe të mëdha, si në kryerjen e aktivitetit të tyre mësimor, por edhe në ndjekjen e aktiviteteve sociale. Universiteti Hëna e Plot Beder, në emër të vlerave.